Ndërsa disa vende shtojnë vaksinimet kundër COVID-19, kreu Organizatës Botërore të Shëndetësisë paralajmëron se shpërndarja e vaksinës në mënyrë të barabartë është në rrezik serioz. Më shumë se 39 milion doza të vaksinës janë shpërndarë tashmë në të paktën 49 vende të pasura. Vetëm 25 doza janë dhënë në një vend të varfër. Jo 25 milion, jo 25.000, vetëm 25. Not 25 million, not 25,000, just 25. Duke folur në takimin vjetor të bordit ekzekutiv të organizatës në Gjenevë, Tedros Ghebreyesus tha se nuk është e drejtë që të rinë të shëndetshëm në vendet të pasura të vaksinohen kundër COVID-19 para të moshuarve në vendet të varfra. Not only does this me first approach. Kjo çështje jo vetëm që i lënë në rrezik vendet e varfra dhe njerëzit në nevojë, por është vetë shkatruese. Në fund të fundit, këto veprime vetëm sa zgjasin pandeminë, dhimbjen tonë, vuajtjen e njerëzve dhe të ekonomisë. Sipas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins, numri i përgjithshëm i rasteve me koronavirus në botë është afër 97 milion. SBA, India, Brazilia dhe Britania janë vendet më të prekura. Megjithse disa vende filluan vaksinimin që nga dhjetori, autoritetet shëndetësore në Afrikë thonë se mund të duhen javë, ndoshta muaj, për të marrë dozat e para. Mjeku nigerian Oluwayoba Oroge thotë se rastet shtohen çdo ditë, ndërsa kolegët e tij ndihen të dërmuar. The cases will continue to rise. Rastet do të vazhdojnë të rriten nëse nuk kemi një vaksin për t'i penguar, një vaksin që na jep imunitetin e turmës. Kjo nënkupton më shumë ngarkesë në punë, më shumë ngarkesë mendore, më shumë ngarkesë në çdo gjë që unë dhe spitali mund të ofrojmë. Ashtu siç kishte paralajmëruar, presidenti Joe Biden anuloi tërheqjen e Shteteve të Bashkuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe tha se do të dërgojë ekspertin kryesor të sëmundjeve infektive Anthony Fauci në mbledhjen e bordit ekzekutiv të OBSH-s këtë javë për të hartuar një plan ndërkombëtar të reagimit ndaj COVID-19.